Përshëndetje të gjithëve, le po filloj me një herë. E para gjën si gjithmonë do të jetë primer për sy. Pra për këtë make-up do bëj qendrën e syrit shumë të qelun le fillimin e fundin ma të mbyllur. Ashtu që po filloj i herë me këtë ngjyrë e cilja është ma mbyllur. Për të lill të gjitha ngjyra së bashku në linjën orbitale dhe përdori këto boj kafe për shumë të nxehta, le këto do të më jenë si ngjyra kaluese. Dhe për të definuar më shumë syrin dhe përdori këtë ngjyrë cila është e zezë me dhe shkëllqim, por ai shkëllqim nuk vëhet re shumë. Dhe përshim nëse po e vej në fund, në fillim, dhe pak në linjën e orbitalit të syrin. Ngjyrën pjeshk që përdora për para, për linjën orbitale, do të përdori le në qendrë të syri si bazë për shkëqim që do të përdori pastaj. Leja do të zhris venin nërvetull me këtë ngjyrë matë. Lërë në linjën e ujtë do vej lapsin e zi, kështu do të me jetë make-upi e ma dramatik. Lërë me këtë ngjyrë do e zbus lapsin, lë pastaj do e zbus ngjyrën e zez lë ma shumë me atë ngjyrën pjeshke që i përdora për para. Dhe për midis të syrë dhe përdore këtë shkëllqim i cili është në pluhur, dhe për të shkëllqyër ma shumë dhe të lagi brushën me një fiksator. Dhe të mos me jetë dhe me thënë shumë kështu boj arit, eshte ata qeli pak dhe përdore këtë vanilla pigment nga MAC. Le vendosa atë eyeliner në sy. Le do të shihni se përdori edhe brushën, sepse kam shumë ma lehtë të përdori brushën time me liquid liner. Nuk e di sepse, por po, ata e baj vetë. Dhe nëse nuk përdorni qëprik artificial, është shumë rëndësishme të përtheni pak qëprik tuaj dhe pastaj vendosni maskarën. Dhe vendosni buzëkuqin e kuq, i cili është ideal për festa. Dhe unë vendosa herë të vetë me thonë lapsin, pastaj një buzëkuq i cili është shumë i gjatë, rrindo me thonë gjatë shumë në buzë, por të gjitha emrat le numrat të ngjyrave do t'ja u shkruaj poshtë në infobox. Dhe kja është të gjitha për make-upin i cili është ideal për mëmenimin tim për festa. Shpresoj se do të përdorni ose u kam inspiruar nëse do një të bani diqka kështum. Ju puthi fort, lë faleminderit që shikoni. Ciao!